Dhe sa herë qeveritë flasin për suksese apo për rritje të ndryshme në fushën ekonomike, njerëzit tremben nga ana tjetër, sepse kanë hall se mos u rriten çmimet. Dhe me këtë hall na vjen edhe sonte këtu Ramadani jonë, i cili për herë të parë në historinë e të gjithë burrave të Tiranës ka dalë personalisht vetë për të bërë pazarin. Dhe për gjithë ata që kanë dyshime mbi këtë gjë, unë ftoj tani këtu Ramadan Kafshën! E kom shit, e s'qidha vallaj, jo mi mot, jo mi mot e kom zgjidh, sa i modh që jam, vallaj qeshtu ram burg për i qik, që t'u vras Elvien për kokë kalamojve, keq kaptim më të modh në jetë, nuk më ka ndodh najherë për atë zot modh, keq kaptim më të modh, pse, m'ikte Selvia në pazar, ikte në pazar e krefme, kur më vite e çkrefme, Eu, kush ja prish flokët kësaj drejt tashme, kur ja këpoti dite, oh, Maqedonsi, oh, Greku, o babo Talioni, njela, qyre bëhet kështu thash më ja, pa e ru i erë s'po fol, ta kap me pras në dorë, qyre të bëjshë më ja, kur i tha zymbyles, komshies që ka për i vorri bomit, pas i zgjenjit venit me zymbyle, gjithë huj, na mytën, aty njela fare, nuk dishe qëre të bëjsha. 4 ditë e 4 net kom nejt pa flejt. Kur ja këput, erdh finalja modhe ja këput më gjomë Selvia. Oho, e në Brazilionin e në Kinezim kishim mangot. Njela. O, ishalla s'merr vesh gjë Ramadani se sa më ka shku lista vallaj. Nuk durova dot mo, një të nrejt sonambul direkte, një të qu qatim qati Tiron se po mu dukte vetja si Spider-Man kafsha vallaj. Qare të bëjsha më ja, turp më turp ner, pse të ma bote Selvia mu këtë gjëm këtë mosh, të zbehte dashnia jonë këtë mosh, unë të pas kë mërë kaq i shumë fun thash me veten time, unë jam rregull me ja këtë gjitha, ik, çdo gjë e hujem kështu të merri me çdo gjë tuj desha me e myt ma për atë zot me ja, çdo tuj urrejtje, mu dukte vetja si çuni gjaz Drakulës më, për zotin më, desha me jongër, kur një vjejet pall me gamorin vje njoni aty, o me Ramadanat, pas kalon Selvia? Njela, si me mra xhamia Tironës më kaptin, për atë zot, mu kthy Tirona mrapç, ai që mrapç mu kthy Tirona, sa dula më Korç, shafon, shafon atyna, nga Avni Rustemi, më dul në unë veqil harxhi, ue, thash, qare të bëjsha, 16 infakte, 15 në zemër, një në mëlçi, qërë të boja më ja, turp më të modh, në aty e kuptova që burri e merr ka vesh i funit kur tradhto gruja, qërë turpe më ja, po si më pas kaloni, thash, unë në lësh më shpi Selvien, ai nuk folte vetëm qeshtën surrat, muna me i të qeshme, mu surrat, ishte zullapi, shoku tem, që më qeshmë, nuk i thosha do të më qeshmë, kështu ju llapa mrenë më, vrejtë e jërë këtu në, bluza Tiranës m'ishte bosi e Partizanit. Ua, tha qëre turpi më. Qyre të bosha, hika vallaj, hik e hik. Kur e hik, hik, se gjithë të huj ke për t'i morë vesh, i njef Selvia, gjithë. Ua, qëre turpi, aty e kuptova që burri e merr ka vesh i funit, kur e tradhtoka gruja. Ua, tha qëre bëhet kështu, mirë gamori që nardhi, pa dhe mizat s'po na lejnë rahat, i ka më, nga Ramadan kafsha po mu dukte vetja si Ramadan insekti, qyre të bosha, ik, kur shof aty traktarin tjetër, atë nasi gjymin që shet shëlqi. Naso i thash, di gjo për atë listën tina, e, hu Ramadan, se i ka vajtur lista ati Selvijes tënde, tha që këtu e në Gogolas. Ue, thashe në ti mër laluc mutje dike në unë s'dikom gjo. Kur ja këput qetri, Ramadano, haj si ka shkur lista Selvijes që këtu në dajt, e ndajt ke antena kineze. Ktheva kaptinën, ishte çuni gjaz vet, naqe gjemi. Ue, gërthita, kom gërthit aq fort sa i televizion privat dha lajmin, tërmet në pazar 11.8 ballë. Për atë zot modh kaptina mik të kështu si ja krep sekondash mër, nuk disha qërë me bo mër ja. Dhanë atë lajmin nuk ka të lënduar, tërmeti epiqendra tezga e nasit në Enaqit. Del mër që aty mër, delni mër që aty, nuk del që në botë me ja, kishin hall se po bite në një tërmet tjetër. Qiti kaptinën nasi si shalqi ka që gjo, ma bomu, o Ramadan, po si lekët kur t'i keshë vlla se s'është problem. Njela, qyre lekësh i thash më ja, për qërë bëhet llaf për këto lekët? Për lekët që ka marrë Silvia. Po pse kjo lista nuk është, i thash? Po jo re vlla se e keqkuptuar më tha, lista që thotë Silvia na mytën të hujet janë patëllxhoni Maqedonisë 3500 lek, banania Brazilit 2500 lek, ai kastravec Italie 4000 lek, për këto e ka Silvia që thotë na mytën të hujet më jau. Qërë të lirume mër jau. M'u kthy Tirona paç kësaj radhe për zotin i kom futi të qeshme desha me i puth në buzë vetëm se vishin era kaçkavall për atë zot se qe tu i puth. Qyre të bëjsha një të fillu një të fillu nuk e kom ik nga ment për atë zot fillova aaaa ça ke bo mirë si ke qenë kë shifsha e përqafosha aaaa ora më don o qyre ke jo më qef aaaa fillova qesh pa fund ça ke bo mirë si ke qenë aaaa qeshja pa fund kur dhanë lajmet qita dul në pazar po jep shfaqje mur Selvia në telefon po iki vallai në shti ke Selvia aj mirupafshim.